Kryeministri Polak Donald Tusk tha se shumë shpejt priten deklarata thelbësore në lidhje me armëpushimin në Ukrainë dhe garancitë e sigurisë për Kievin. Në një intervistë për Radion Polake, Tusk tha se plani i presidentit të zgjedhur të SBA-s Donald Trump për Ukrainën, i cili është zbuluar pjesërisht nga mediat, është aktualisht duke u përgatitur. Ai beson se së shpejti mund të priten deklaratat e para për datën e armëpushimit dhe se në cilët kufijnë do të shtrihet ai, si edhe për garancitë e sigurisë që do të marrë Ukraina. Këtu sigurisht do të jenë vendime që përfshijnë më pak ndërhyrje të SBA-s në çështjet e Ukrainës, shtoi Tusk. Sidoqoftë, kryeministri polak, një mbështetës i flakt i Kievit, theksoi se vendimet për luftën në Ukrainë nuk mund të merren as mbi kokat e Ukrainasve dhe as mbi kokat tona. Më 9 nëntor, kryeministri polak Donald Tusk njoftoi planet për të takuar me presidentin francez, kryeministrin e Mbretërisë së Bashkuar, sekretarin e përgjithshëm të NATO-s dhe udhëheqësit nordik dhe baltik për të diskutuar për bashkëpunimin transatlantik dhe luftën në Ukrainë. Takimi sipas Tusk është i nevojshëm për të përcaktuar se si do të vijojë mbështetja për Ukrainën pas fitores së Donald Trump në zgjedhjet në SBA. Nuk ka dyshim se ky peizazh i ri politik është një sfidë serioze për të gjithë, veçanërisht në kontekstin e një përfundimi të mundshëm të luftës ruso-ukrainase, si rezultati një marrëveshjeje mes, për shembull, presidentit të Rusisë dhe presidentit të ri amerikan, tha Tusk, sipas një raporti të së shtunës nga agjencia e lajmeve Reuters. Në ditët në vijim, ne do të koordinojmë shumë intensivisht bashkëpunimin me vendet që kanë pikpamje të ngjashme me ne për situatën në Ukrainë, shtoi ai. Trump ka folur vazhdimisht kundër luftës në Ukrainë dhe ka dënuar mbështetjen financiare të SBA-s për ushtrinë e saj. Shumë kush ndërkohë nuk është i sigurt se si do të aktualizohen planet e Trumpit për të dhënë fund luftës. Ai tashmë ka filluar të zhvilloj biseda me lider si presidenti i Koreasë së Jugut, Yoon Suk-yeol, siç raportohet nga Bloomberg, pasi ushtarët e Koreasë së Veriut u dërguan që të ndihmojnë Rusinë në vijën e frontit.